Policia e Ferizajt përmes komunikatave vazhdueshëm po informon se dhuna në familje po raportohet. Kjo po shihet si pozitive për të ndikuar në parandalim të dhunës. Në Ferizajt gjatë muajit maj ka pasur ulje të rasteve, për këtë ka treguar zëdhënësi policisë Kanun Veseli. Sigurisht dhunës në familje është mjaft e shprehur edhe në rajonin e Ferizajt. Është sfidë kjo jo vetëm e policisë, por edhe institucioneve të shtetit dhe shoqërisë civile. Për gjatë muajit maj, në rajonin e Ferizajt janë paraqitur 20 raste të dhunës në familje, për dallim nga viti i kaluar i muajit maj që kanë qenë 21, apo një zbritje për -4.7%. Ndërka që nga 1 janari deri me 31 maj, në policinë në rajonin e Ferizajt janë paraqitur 100 raste të dhunës në familje, për dallim të vitit para prak. Në këtë periud janë 104 raste, apo një zbritje e lehtë prej -3.8%. Në 70% të rasteve të dhunës dominojnë gratë si viktima. Rastet e dhunës familje paraqiten të ndryshme, kemi rastet më së shpeshti të dhunës fizike, pastaj të dhunës psiqike. Kryesisht viktimat e rasteve janë femra, 70% apo mbi 70% të rasteve viktimat janë femra. Rastet që na paraqiten më së shumti janë në komunën e Ferizajt, nga që është komuna më e madhe në rajonin e Ferizajt. Policia dhe më tutje po apelon dhe po organizon aktivitete si dhe përmes medjave për bashkëpunim me policinë për t'i raportuar të gjitha rastet e dhunës.